pak e mbaruam. Edhe kjo. Edhe pak e mbaruam. Edhe pak e Se mbaruam. duhet me fillu një që ta marrëm? O, shkoj të parë. E bëni ko ato ato janë bashkuar. Ne pas kena fituar pak. Zero. Edhe do ju ndihmoj. Qa shqipë shumë e të afër në shkollë, në kaloni Edhe pak, edhe pak. Sa kam gjetë, ej, katër, Kam unë shkronja. Jepni mua shkronjat që keni jeshile. Kush Do atë ju e kena ndihmoj. foto? Kjo është, ja keni këtë. Qosot. Ti unë do ju Gjeni që i rrumullakun e os. Pa e bokën a prajmë këtu. Unë do ju ndihmoj për këto. Që ju ndihmoj. Edhe pak, edhe pak, mbaruam, mbaruam. Po, po, ju të fërë ti. Ju të fërë ti. Shkronjat shpejt. Ja, ju ju të di. O do na plotësoni. E ke, doni ujë. Edhe pak mbaruam. Unë dua Unë du paca me pjesh. Ata e japësh një paca. Po çfarë do? Paca edhe mu me pjesh. Ta sjell unë ku e Sa morën. Paca pjesh. Suzana, O, jo, kush e ka këtë jeshile? Jepni shkronjat, lutem. Unë e bëra një sop. Jemi një shkronja. Shkronja. Faleminderit, faleminderit gjithë. Çka ka bërë këtë sot? Kapi. Ja, ja, E gjeta, ujë shëndet. Ka shkruar vetëm ujë shëndet. Nuk duhet një hiç shkronjë. Ja ku është ujë shëndet. E kam bërë unë. Hajde vazhdo. Kush e do këtë pjesë? Ujë yllë. Kush e do këtë? Unë. Au, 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 au. Ja, Ore, na e tregoni çik më. Na sill për pacën. Bujaka je shumë. Liri jepi aty. Hajde. Se ty po të shoh, për ty po të bëj tifozlik aty. Kjo. Kush e ka ca përa? Po kthehemi një herë. Jam tifozi jot. Mu më prishën dhe ato që gjeta. Po shqipo burë se po po Kush ka ferma, fjala ferma. Do, vite u prisha aty mos bëni me. Mos bëni me. Erdha ja prisha. Do ju prisha ka qyri. E shef kush është? Ja, ja, Jo, jo, se e bëj vetë. S'po gjej i. S'po gjej i. Varsi ishte një gjë. Unë edhe atë që kisha e humba. Jo, mu jam ndihmoj. Jo, jo, nuk dua, nuk dua. Iko po jar, o po jar, na Se lera. aq aq kot ju dukemi ne juve. Kjo është slip, kjo është E, slip. bon këta, rrini ju aty. Aq po ta ujë na duket. Ua, sa kisha pa bërë. Na dukeni shumë vllai, që ashtu jeni. Unë rregullova kohën fundit. Katrore. Unë rregullova Po, duhet shkronja vetëm, ka bërë vetëm u shëndet. Ta shikoni më Duhet bukur. bëj i. Trupat flokët kështu, e di. Kush e ka i? Unë ju uroj që mos vinë se na kopjojnë. Po jo, jo. Jo po ke. Ja, çfarë Po. Hapu, hapu. Do bëj roje që mos vinë. Wow, si të kam bërë? Bëhen tek të tapet. Unë kam bërë ujë shëndet. Pisa tapu sa. Kemi bërë qafshta. Nuk e maru. Qafshta. Këto, këto, kujt janë? Këto, këto shkronjat e shile, gjini keni bashkë, nuk bashkojeni këto. Ej, ej, gjeta. Ej, ej, ej. Plak se do na O Sarkit, mos i luaj. Unë i dhash fjalën e parë dhe e fundit. I prap, budalla, budalla, jo i prap. Sergini po kishte qenë ke ferma VIP gjithë do ishte me fëmijë. Do kishte me fëmijë. Vjet. Po pa lirë. Qeni të bombë. Se na rrit lirin. Po fin. Na rrit lirin. E pas, e pas, si. E kopjova, e kopjova. E kam kam bërë një gjë aty si ishte. E kam bërë kështu, e kam bërë aty. E ato ato jeshilet janë aty të gjitha, a? Ato jeshilet janë aty të gjitha. Jo, s'ka nevojë. Kujdes se prishe kam. Mos na i merr. Sa e merr se na leni batall. Mirë se na del mangu. Ja, nej. Ja, nej. Pak hile, pak në lojë, duhet pak hile në lojë. Jo, jo, nuk duhet. Po, po, jaka, jaka. Si jaka, sa po jaka. Si jam po. Jo. Bravo Jaka, bravo. Vetëm një orë kam marrë të bëj. Ku është ferma I mirë ke lidhë me po ne s'po lidhim. Se gjeta. Jo, fik, qeto fik, qeto fik. Do të ra. Merre këto. Qa po po, qa fshtama po Nuk lejohet Hilja pra që Merre më këto ujë me shëndet. Nuk lejohet Ila, pse e bëni? Nuk po e bëj pra. Po, po, po. Kërkova ndjes. Kërkoj ndjes. Pse po e shikon? Unë nuk jam asnjë grup, unë jam shtet në vete. Jo, jo, hec në Unë jam vend shtet në vete lart. Në vend të Gjaku. Më kërkoj bujaka në Bujaka në xhudon. Mami, Hajde një më që kjo është jo tjerë. Vetëm më ndjet gjitha këto që kanë këtë gjënë. Jo, jo. Okej, se në këtë shpinë me pranga Kush nuk do që ta besoj Kush do në ujë të ftohtë? Unë dua që Kush do në ujë të ftohtë? A, në të të Edhe me temperatura ambiente kam qef. Temperatura Po të ambiente. kopjon. E di se është e bukur. Vazhdoni kështu. Se na morët hapun. S'ka gjë, morët hapun. Je ti dorë. Jo përsa puzzlin! Ha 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 ha! Ti në unë se jena fitusën. Janë një stresa, janë një stresa. Kakaleca në zonë, tra kakaleca dhe mendo. Mëse kanë guxim. Parfumani. Ha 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 ha! Kush të rrë? Po ku i kanë gjetë më amo, ku i kanë gjetë? O biso. Bro, ja! Mos ta Mirë ne, shohin. po këto ku i kanë gjetë? Mos ta shohin. Ajo imja, ajo imja. A mi qëmë pak, o qa, lutem. Jo. A mi pas nga një me Jo. Zaku. Po më se s'mari më shfare. A më të ndihmoj pak ta shokun. A më mos e s'mori më shfare. Ajde po të kopjoj pak. Të kopjoj pak, të lutem. A të lutem. Mirë, A kopjoj pak, Mos vini ta shihni. Mos kopjoni. Moza, moza jo. Po çfarë? Jo, unë me ata nuk po punoj fare. Pak të lutem se Unë ja nuk po punoj fare me ata. Unë nuk po punoj fare me ata. Po na Nuk po prapë punoj, nuk po se punoj. ngelëm këtu të lutem. Bravo. Qa është ajo? Bëni gjithmonë këto figurat e para një, ku janë syt, ku janë edhe cepat janë Mos shumë. më përze. Jo, dua të të Se di çfarë po bëjmë E, cepat. më përze. Shumë rapa. Po ka bon. E nuk kam Po të mirë më kuptoni. Po atë po e kuptojmë dhe ne, po Bravo, bravo. Për të vazhdojmë të zurimi si një kuptar. Po ai buf, bufi vogël si e ka emrin këtu. Jo. Ky, Amo. Amo. Bravo. Amo, unë këtë e kam kushurir. Vërtet? Bravo dhe nuk. Hajde mi thoni pak emra. Po ai a ka kushurir ty? Ailja. Aelia. Po ti? Erin. Erin. Ambe. Alisa. Unë jam më shumë për Lego. Për Legot, ë? Edhe unë jam për Lego. Ky është Arlini. Edhe unë jam për Lego. Po, ora mirë. Do dhe ti? Moza. Jo, jo, po po Për Arlini, unë i shova ujë Arlini. Daisy, Daisy e ka. Nuk po los, nuk po los. Po vetëm po po ju jap, po ju Po i ndihmoj. liri si e ka emrin i liri? Si për një, si për një. O i lirë. Këtu. Ja, ja ku është. Jeta. O i lirë. Si ke O i lirë, si ke Si e ke emrin? Si e ke emrin tamam? Ë? Luer. Luer. Po, Luer. Shumë i bukur. ë. Po ajo vajza si e ka emrin? Lueri ka 9 vjeç, për një muaj bën 10 vjeç. Do bëjmë një super ditëlindje, ë? Këtu ma. Këtu, nuk e di jemi këtu, se, se besoj se jemi këtu, po. Jo, jo, nuk jemi. Ne jemi të zgjuar, nuk jemi shirë. Jeni super të zgjuar. Faleminderit. Para një ditë ose dy E këto e ditë marr ose unë. na pas ditë. She, she më vërtet. Edhe një shit, high five. Sa bër? Sa vjeç bëre? Vjen, wow. Se je rritur tani. Po edhe ne e shohim, po s'po di me e pa. Nuk duket akoma se e kam. E pa. Si shifë? Duket se po jam akoma. E marroj, e marroj. Flokët, flokët, flokët. Ma e po Po ku e di ti që janë flokët? Po po i dim nëse shikojmë, nuk jemi qorra. Nga këtë, ua, nga i di sot. Si si i gjen, ë, interesant. A do Si sjellni prap një i paçë gjeti. mua me Bravo. pjeshk? Mango plus, do të sjellni një paçë me ma me ma kështu pjeshk? Do ta jap unë sa të mbarojmë të paçën. Delja. Po të gjithëve, të gjithëve, të gjithëve, po. Do bëj Jo tani, ë? Një pjeshk, një një pjeshk Do me të sjell gjithë frigoriferin. Jo, Jo, është goxha pa diskutim. Po sa ta mbarojmë këtë gjë, para se dini do t'ja u jap unë. Dhe akullore. Mirë? Dhe akullore. Po, dhe akullore. Në shko. A kush është për që shtanë? Është e çunit më duket që ke. Ja, gjeta një Pse pjeshk. prishet tjetër? E! Se po boj unë. Më kapën, më kapën, më kapën. E marrun, e marrun. Do hini, do hini, nuk më kap dot. Sa pulli kishti. Bravo. Hajde, kapi! Kapi! Tiri, duer. Buna dhe një gjo. Prishja prap. E kapi buzën! E vogël të ma largo. Jam të marrë vesh fare. Ua, ma mua është qi. Ma puti gishti për zonë. Hajde shohim të neve. Hajde shohim të neve. Ti me kë je? Me me Julia. Unë e bëra gjithë vetëm ti. Unë e bëra gjithë këtë, mos po gjej tjerat. Nuk di ma. Amos. Ilir, hajde shih. Ilir. O sa po të bësh? O sa po të bësh? Kopjoni. E po të kokë. O Kujtova se jeni naiv. Po ma jeta në mua. Ora mirë! Ja! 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 Sa mirë juve na e prishët neve? Kur ta prishi? Ja, e prishi, erdhi i biri.